Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuesën Fjolla. Sot do të mësojmë se si të shkruajmë ese. Unë e di se sa shumë ju pëlqen juve të shkruani mendimet e juaja, idetë juaja, imagjinatën e juaj ta shprehni në letër. Dhe tani do të shohim disa shembuj se si të shkruajmë një ese. Fillimisht shohim se çka është eseja. Eseja është një mundim, një përprekje për të komunikuar me të tjerët, për të dhënë e shprehur informacione, ndjenja, mendime, përjetime mbi një libër a tekst të caktuar. Për nga mënyra përmbajtjes, mund t'i ndajmë në ese, narrative apo treguese, shpjeguese, argumentuese, përshkruese, vlerësuese. Ne, së bashku, do t'i shohim vetëm disa nga këto lloje të eseve. Eseja narrative apo treguese rrëfen një ngjarje hap pas hapi, si sekuencat e një filmi ose tregojnë një histori. Bashk do të shohim një ese narrative. Një peshkatar i vjetër kishte një grua dhe një kasole pranë detit. Ai shkonte gjithnjë për të peshkuar, por ndonjëherë kapte peshqi dhe ndonjëherë jo. Peshkatari ishte i varfër, shumë i varfër, dhe kasolja ti ishte bërë me balë dhe me kashtë. Kjo ese mund të vazhdoj, dhe ju mund të përfundoni si të doni, por unë ka marrë vetëm një pjesë të saj. Tani shohim se ç'është eseja përshkruese. Eseja përshkruese pikturon me fjalë një skenë, një person, një objekt, një vend ose një ngjarje. Bashk do ta lexojmë një ese përshkruese. Dimri, një nga stinët më të ftohta për sa i përket temperaturave dhe më i ngroti për nga dashuria. Një stin, gjatë të cilës gjithçka bardhësohet e i ftohti nuk ndjehet për shkak të ngrohtësisë familjare. Tani ndodhem në dritaren time, e thjesht e sodes me sy pejsazhin e mrekullueshëm të dimrit magjepsës. Vetëm ta shohësh të mjafton për të të mbushur zemrën plot me dashuri. Pak më tutje, hedh syt e shoh disa fëmijë që luajnë së bashku me topa dëbore. E motej një pemë, e cila, me sa duket, mezi po mban mbi supe dëborën. Kjo pra ishte një ese përshkruese. Do të shohim edhe një ese argumentuese se si është dhe çka është. Eseja argumentuese, shkrimtari e bën rastin për një mendim të veçantë mbi një temë, duke përdorur hulumtime dhe analiza për të bindur lexuesin. Dhe shohim një ese argumentuese. Teknologjia çdo ditë dhe më shumë po bëhet pjesë e pandalshme e jetëve tona, duke ndikuar ato. Avancimi teknologjik ka rritur përdorimin e saj në masë, madje edhe nga fëmijët. Teknologjia ka përparësitë e saj të zhvillimit të disa aftësive të njerëzit. Te fëmijët nxit memorizimin dhe përqendrimin në rastin kur ka funksion pozitiv për të shërbyer në mësimdhënie. Sot, nga teknologjia konsiderohet shqetësuese rrjetet sociale dhe lojërat kompjuterike, Nga njëra anë, prindërit nuk duan që kjo teknologji e avancuar, që ka përfshirë të gjithë, të marrë kohën e fëmijës për të rritur në mënyrë të natyrshme, pa krijuar varësi dhe izolim social. Kujdesi prindëror shihet fillimisht
dhe mos pranimi I këtyre mjeteve. Pasi, ka rreziqe që dëmtojnë fëmijën si, përqendrimi I gjatë në figurë, lodhja e syve e më pas dëmtimi I tyre. Pra, kjo ishte një esej argumentuese. Tani, do të shohim se si është struktura e esejs. Hyrja është paragrafi I parë, I cili duhet të ndërtohet në atë mënyrë që të rëmbej vëmendjen e lexuesit. Trungo ose përmbajtja jepet me fjali tematike, ku paraqiten argumentet, ku shtjellohen idet, ku përshkruhen detajet e të tjera, varësisht tema e esejs. Përfundimi ose mbyllja është paragrafi I fundit, ku do të përmbledhen pikat kryesore dhe të përfundohet eseja. Detyrë për ju. Shkruaj një esej me temën pranvera. Ke kujdes, respekto strukturën e esejs dhe kujdes me rregullat e drejtshkrimit. Ju faleminderit për vëmendje, miru pafshim në orën e ardhshme.